Në asjen një tjetër problematik në fakt, edhe pse duket se u të rëmpëtua me të madhe kriza e energjisë elektrike, duhet të fiknim gjithë shka, ajo që bie në syrë është në fakt, këta herë, kolegu Hila, ka arritur që të shojnë se dritat dizen edhe ditën në akset rrugore, sidomos pra në zonën e Milotit. Përshnetje Elvis atëher, qfarë? Uh, ke mundur uh, të uh, vëzhgosh gjatë ditës së sotme, uh, duke unisur dhe nga fakti që uh, ne dikur kursenim natën, ndërkoj që dritat në përrugi lëm ditën. Ju përshëndes, nërtil në fakt kriza energjitike, ose më sakt të kësa flitet në vërtimësi për krizen energjitike, diçka e til duket se po i njërohet në qarkun e lejës dhe shimbuli e, me mirë kësaj situate është në rëthrotëllimin rrugës e kombit në milot ku ndryquësit rrugës që ndrojnë dezur për gjatë 24 orëve. Kjo situatë vion prej disajavesh dhe ndonë se është një rrugë komptare ku sigurisht kalon edhe ata që kanë për dëtyrë për të menargjuar situatën hidrike dhe krizën energjitike në vend, duket se këto drita që drqylus publik që rrinë të ndezur për gjatë 24 orve, pra përshirë edhe ditën nuk e vrar as pak syri. Normalisht se sistemi elektrik, pikrisht, në këtë vend mund të këtë pësuar, ndonjë një defekt, por askush nuk ka është vend në levizje për të dhenë zidhe kësaj problematike, pra duke bërë që të shpërd rohet energia elektrike kur vendi pra ka probleme dhe pakëndshmërtia e përgjegjes së servisit i cili duhet ta monitorojë edhe gjatë të natës pra ndërqimet faktën si pas informacioneve që ne kemi këj segment e rrugor dhe kjo pjesë është në varsit të autoritetit rrugor shqiptar mm -hmm. që normalisht për mes firmave kontraktore që e mbajnë këtë segment rrugor rrugor duhet kishin ndërhyrë për të dhenë e zgjidhe problemit të ndërqimit pra që vion të qëndroj indezur, indezur për gjatë 24 orve pikërisht në rrëthrodullimin e milotit aty ku është edhe degzimi i rrugës së kombit e që lidhet pikërisht me Superstradën, lejsh, lejsh Milot, e, lejsh, e, lejsh Mamuras dhe me tej në dritim të e, fushkrujës, ndërko që nga ana tjetës që thash, pra kjo situatë të vion prej disa javësht dhe askush nuk po i për zgjidhe duke bërë që energia elektrika të të, të shpërdërohet përsa ko pra ndryqësit të, të qëndrojnë të ndezur. Mm -hmm. Ajo që muam ka bërë për shtypje në faktë është se deri në shkodër e gjitha ajo rrugë në faktë Elvis ka pasu dhe probleme në atën për, për munges të ndryqimit dhe për më habit fakti që në këtë zonë ku ju ndodhe tani ne kemi ndryqim edhe ditën, që është krejt e panevojshë. Në faktë, kjo investim është bërë gjatë dy viteve të fundit, mund të themi është pajisër edhe me, me ndryqim, pra kjo e degëzim duke qëndë se është një rrugë komtare, dhe ndryqim është normalisht mjafti dhe mëzdoqëm gjatë orve e, të natës, por e, në pikat e tjera të këti segmenti ka munges të ndryqimit në rrugë, që shumë shpesh është bërë edhe burim aksidentesh, për shkak të mungesës e ndryqimit, por edhe shkeljes regullat të qëkullimit rrugor nga na e dritu nevojshme normalisht që aty ku ka ndryqim publik të menagjot si që duhet dhe të mos lejot kjo si luat pra që dritat të qëndrojnë të ndezura edhe gjatorve të ditës që është të rësisht e panevojshme dhe në këto kushte po shpërderohet edhe energjia elektrike në një ko që institucionet dhe vetë qeveria shqiptare flet në vërgjimësi për krizë energjitike. Mirë, falem Elvis për të gjitha këto informacione dhe për këtë problematik dhe vëzhgim në fakt që ke arritur të, të bësh gjatë ditë sot me, urojmë që të kesh një reagim nga institucionet dhe është krejt e pa që rrugët e Shqipëris të ndryqojnë ditën kërë ato në fakt duhet të ndryqojnë natën. Mirë, ne nga Lejja do të shkojmë në Vlorë, pasi tashmë jemi dhe në prakt sezonit e, turistik. Vlorë është një prej destinacioneve kryesore, pritet që nga e, bizneset e, atje madje si pas pashikimeve të ketë një rritje të numrit të turistve në krasime një vit më par nga 25 dhe i në 30% krasuar pra me një vit më par. Kjo pranohet nga gjithë operator turistik, po problematika që jo vetëm Vlora, po po thuaj se edhe pjesa kresore jugut, i jugut bregdeti gjatë sezonit turistik jam pikërisht mungesa e fuqis puntore.